Numëruesi i parë i GNV-s nis numërimin duke hapur dhe stivuar fletët e votimit mbi tavolinë. Ai kujdeset që të gjitha fletët të numërohen me saktësi dhe të ndahen në grupe të menaxhueshme. Pasi të ketë përfunduar numërimin, ai shpall numrin total të fletëve të votimit për anëtarët e grupit të numërimit dhe për vëzhguesit e subjekteve zgjedhore, duke siguruar transparencë dhe besueshmëri në proces. Pasi shpallet shifra e fletëve të votimit të numëruara, numëruesi i parë e krahason atë me shifrën e pjesëmarrjes së zgjedhësve të shënuar në procesverbalin për mbylljen e votimit, të pasqyruar gjithashtu në raportin e mbylljes së identifikimit elektronik në pajisjen PEI. Ky krahasim siguron që numri i fletëve të votimit të jetë i njëjtë me numrin e zgjedhësve që kanë votuar, duke parandaluar çdo parregullsi të mundshme. Nëse shifra e fletëve të numëruara nuk përputhet me shifrën e pjesëmarrjes së zgjedhësve, numëruesi i parë rifillon numërimin e fletëve të votimit për të siguruar saktësinë e rezultatit. Gjithashtu, nëse ndonjë prej anëtarëve të GNV-s kërkon rinumërim për të siguruar qartësi dhe përputhshmëri, atëherë procesi përsëritet. Kur konstatohet një mospërputhje në numërimin e fletëve të votimit, anëtarët e GNV-s ose vëzhguesit e subjekteve zgjedhore njoftojnë KZAZ-n pa lëvizur nga vendi, duke ngritur dorën. Në këtë fazë, procesi i numërimit pezullohet derisa KZAZ të verifikojë dhe të japë udhëzime për veprimet e mëtejshme. Sekretari i KZAZ-s regjistron çdo pasaktësi të raportuar në procesverbalin e konstatimit, por vetëm pasi kjo të jetë konfirmuar nga KZAZ. Në fund, KZAZ merr vendim për vazhdimin e procedurave të numërimit të votave dhe ja komunikon këtë vendim anëtarëve të GNV-s për të vijuar me procesin. Kjo ishte faza e parë e procesit të numërimit të votave. Tani që numri i fletëve të votimit është konfirmuar dhe procesi është ndjekur sipas procedurave, mund të vazhdojmë me hapat e tjerë të numërimit dhe vlerësimit të votave. Pasi numërimi i fletëve të votimit ka përfunduar, GNV-ja organizon tavolinën e numërimit dhe ndan hapësirat për fletët e votimit në kategori të vlefshme, të pavlefshme dhe të kontestuara. Numërimi i parë hap plotësisht çdo fletë votimi dhe e vendos një nga një në kamerën regjistruese, duke e mbajtur të dukshme për të gjithë pjesëmarrësit për jo më pak se 3 sekonda. Monitori i kamerës regjistruese duhet të tregojë qartë vulën e KQV-s dhe vulën e kryetarit të KQV-s, për të konfirmuar vlefshmërinë e fletës së votimit. Gjatë këtij procesi, numëruesi i parë verifikon gjithashtu nëse fleta e votimit ka madhësinë, formën dhe ngjyrën e duhur të miratuar nga KQZ-ja. Nëse fleta e votimit përmban shënime, shenja apo nënshkrime që mund të identifikojnë zgjedhësin, ajo konsiderohet e pavlefshme dhe numëruesi i parë e deklaron këtë me zë të lartë. Pas vlerësimit nga faqja e pasme, fletët e votimit ndahen sipas statusit të tyre në 3 kategori kryesore: të vlefshme, të pavlefshme dhe të kontestuara. Fletët e pavlefshme vendosen në një hapësirë të veçantë mbi tavolinën e numërimit dhe nuk do të përfshihen në rezultatin përfundimtar. Fletët e votimit të kundërshtuara vendosen në ndarjen e fletëve të kontestuara dhe do të rivlerësohen më vonë nga anëtarët e GNV-s. Nëse një anëtar i GNV-s ose ndonjë prej vëzhguesve të subjekteve zgjedhore nuk është dakord me vlerësimin e bërë nga numëruesi i parë, ai ka të drejtë të shprehë kundërshtimin e tij. Në këtë rast, fleta e votimit e kundërshtuar vendoset në ndarjen e përcaktuar për fletët e kontestuara dhe do të rivlerësohet më vonë nga GNV-ja. Procesi vijon me vlerësimin e fletëve të tjera të votimit për të siguruar përfundimin në kohë të procesit të numërimit. Nëse një fletë votimi nuk ka pasur kundërshtime gjatë vlerësimit nga faqja e pasme dhe është konsideruar e pavlefshme, ajo vendoset në hapësirën e caktuar për votat e pavlefshme. Këto fletë votimi nuk përfshihen në rezultatin përfundimtar dhe mbahen si pjesë e dokumentacionit të procesit zgjedhor. Pas përfundimit të vlerësimit nga faqja e pasme, GNV-ja fillon vlerësimin e votës nga ana e përparme për të përcaktuar subjektin ose kandidatin për të cilin është dhënë vota. Numëruesi i parë vendos fletën e votimit në kamerën regjistruese për jo më pak se 4 sekonda, duke siguruar që shenja e zgjedhësit të shfaqet qartë në monitor. Nëse vota është dhënë qartë për një subjekt politik ose kandidat, ajo vlerësohet dhe ndahet sipas përkatësisë së saj. Pasi të gjitha votat janë vlerësuar, rezultatet regjistrohen në tabelën përmbledhëse për çdo subjekt zgjedhor dhe kandidat. Raporti final verifikohet dhe dërgohet për konfirmim duke përfunduar kështu procesin e numërimit dhe vlerësimit të votave. Vlerësimi i votave fillon menjëherë pas vlerësimit të fletëve të votimit nga faqja e pasme.
GNV-ja përdor mbajtëse me ndarje për të kategorizuar votat sipas subjekteve zgjedhore, duke siguruar qartësi dhe rregull gjatë numërimit. Pasi numëruesi i parë bën vlerësimin e votës me zë të lartë, anëtarët e GNV-s dhe vëzhguesit e subjekteve zgjedhore konfirmojnë nëse janë dakord me vlerësimin. Nëse nuk ka kundërshtime, fleta e votimit ndahet sipas vlerësimit dhe vendoset në hapësirën përkatëse për partinë politike, koalicionin ose kandidatin e propozuar nga zgjedhësit. Numëruesi i parë kalon në fletën tjetër të votimit dhe ndjek të njëjtën procedurë, duke siguruar një proces të vazhdueshëm dhe transparent. Nëse një zgjedhës ka votuar për më shumë se një kandidat të njëjtit subjekt zgjedhor, vota i llogaritet vetëm subjektit zgjedhor dhe jo kandidatëve individual. Ky rregull siguron që procesi i vlerësimit të votave të jetë në përputhje me udhëzimet e KQZ-s dhe të shmangen gabimet e interpretimit të votës. Pasi të gjitha votat janë vlerësuar, rezultatet e çdo QV-je regjistrohen në tabelën përmbledhëse. Partitë politike, koalicionet dhe kandidatet e propozuar nga zgjedhësit marrin përfundimisht numrin e votave të tyre në bazë të procesit transparent të numërimit. Në këtë fazë, GNV-ja siguron që çdo votë të jetë vlerësuar në përputhje me rregullat që raporti i rezultateve të jetë i saktë dhe gati për dorëzim tek KZAZ. GNV-ja plotëson raportin përfundimtar të numërimit dhe vlerësimit të votave, duke përfshirë të gjitha të dhënat e detajuara të procesit. Anëtarët e GNV-s firmosin raportin për të konfirmuar saktësinë e tij para dorëzimit tek KZAZ-ja. Kjo shënon përfundimin e procesit të numërimit dhe vlerësimit të votave, duke siguruar një rezultat të saktë dhe transparent për zgjedhjet. Ky ishte tutoriali ynë mbi procesin e numërimit dhe vlerësimit të votave. Faleminderit për vëmendjen dhe suksese në detyrën tuaj.